Përshëndetje, unë jam Gela Çuçka dhe aktualisht jetoj në Tiranë. Duke parë se kohët e fundit kam patur shumë persona të rinj në rrjetet e mia sociale, vendosa të bëj një riprezantim të vetes sime. Unë jam pjesë e komunitetit Money Means Albania, e cila ofron edukimin e plot financiar, por edhe network marketingun. Kam mbaruar studimet për gjuhë letërsi, por edhe specializime të tjera në regjisori aktrim, mjekësi ortopedi e të tjera. Kam mbi 10 vite eksperiencë në network marketingun, por shërbimi që t'jep kjo akademi janë përtej pritshmërive. Përfshin network marketingun dhe tregjet financiare. Pra, puna konsiston në një punë online që mund të punosh nga ku dhe si të duash ti. Ndërsa tek edukimi financiar përfshihet tregu i shkëmbimeve valutore, tregu i aksioneve, indekseve dhe tregu i kriptomonedhave. Ky edukim kryhet hap pas hapi në momentin që ti bësh pjesë e skuadrës. Edukimi konsiston në trajnime dhe leksione javore që mbahen nga ekspertët e fushës. Përpos pjesës edukative të leksioneve, këta ekspertë ndajnë me ne dhe ide tregtimi nëpërmjet dy aplikacioneve, Gifu Connection dhe MetaTrader 5. Gifu Connection është risia më e madhe që ka akademia, e cila inkorporohet nëpërmjet inteligjencës artificiale. Tashmë nuk është e nevojshme që ne të lodhemi gjatë të gjithë kohës, pasi na vinë në ndihmë skanerat me inteligjencë artificiale, të cilat analizojnë ato tregun dhe ne kemi çdo gjë gati. Të gjitha këto shërbime gjithsecili do t'i aksesojë në mënyrë të pavarur. Mentorimi nga ana ime, por edhe i të gjithë skuadrës është 24/7. Regjistrimi për të bërë pjesë kushton 299 dollar dhe abonimi mujor është 180 dollar për të qenë aktiv dhe për të vazhduar për të marrë të gjitha shërbimet në vazhdim. Për të gjitha detajet dhe për më shumë informacione rezervoni telefonat me mua.